Në kryetari shoqatas qytetare me diabet, aqi më smani, këtë intervist këtu e bëjmë në thirje të kryesis shoqatas qytetare me diabet të Republikës Maqedonisë Veriore, gjendja shkaku gjendja alarmante me insulinën, me lentat, me aparate për matjen e glikemisë. Kemi raste biletëronda që me të vërtet nuk kanë terapi nevojshme, sasi të duhur, sasi të nevojshme, para qiten probleme, do gjemi se para 2-3 ditëve pas ka pas edhe rast mortor, kanë vdek shkakuj mas pasjes insulinave. Momentarisht në komunën e Tetovës, që janë shfrytëzues të insulinave, janë diku mbi 4.000 pacient, prej cilive 150 janë tip 1 ose të themi fëmijë që janë me diabet, që janë me dojëmos pa tjetër të mvarën insulin varës. Quhen ato që insulinën e kanë jetë, oksigen, pa atë nuk mund të jetoj. Në komunën e Tetovës ka munges disa llojeve të insulinave. Disa insulina janë, por janë me sasi të vogël. Një pjesë, një lloj insulinat nuk e, as pak nuk e kanë sjellë në Tetov, edhe pse një pjesë madhe të pacientëve i hedhin atë insulin. Momentalisht nevojat plosohen vetëm me një lloj insulini. Novomix 30, me ato i furnizojnë edhe ato që nuk janë varet, që se përdorën atë insulin, mirë po shkaku i mungesës. Është intereson se dikun në Maqedoninë Lindore qytetet me 7.000, 8.000 apo 10.000 banorë krahasojnë me Tetovën, që vetëm Smur ka më tepër se sa banorë që kanë Tetovë. Atje dërgohen insulina pa pengesë, pa problem, aparate lenta, kurse Tetovën e anashkalojnë. Edhe pse është qyteti i dytë në Maqedoni për ka numri i pacientëve, më njëherë pa shkopit pason Tetova, mande vinë Manastiri, Veljesi, Prilepi, ka shkoj që a Tetovën, qytetet e qera nuk kanë këso probleme, qytetet e qera në Maqedoninë Lindore, edhe pse ndoshta ne u teprojnë sasi insulini, për sëri anashkaluat qytetet jonë. Ka mundësi, ka një operacioni që mund të furnizohet Tetova, ato pjesët që u teprojnë të prisë që i kanë pjesën linduare, kanë mundësi që vetëm një susu duhet të shtepin edhe sasia transferohet me njëherë në Teto. Mirë po, kush e bën, ankohemi në drejtori, drejtori ankohet ministri, ministri a thot tani tranzicioni i ministris, por kjo nuk është problemi tani shumë. Tranzicioni se ka fillu dhe avë më parë, a ki problem më shprej për la viti 3. A thonë, punë e tenderave, tenderat nuk janë hapë në kohë të insulinave, të aparateve, se për aparate çdo 2 vjetë hapen tendere 3, modele 3 e të aparateve sjelin, edhe kjo që fajsi dheherë je, ngell jetim, edhe në këtë rast, me sa duke të jetim, por ato që pësojnë ma tepër, përsëri janë pacientët. Pacientën e ato që e paguinë pazarlëqet e dikujtë më nashtë. Kjo është me të vërtet rënqedhëse, reparti mbrenda i në internistik i diabetit është them full, barnatoria ku jepen insulinat janë full, kthehen pacient ose u jepet vetëm një penkall, ashtu u thuhet një penkall, ajo mund të gjohë 4 ditë ose 5 ditë, përsëri do t'i paraqitet problemi, përsëri duhet kthehet këtu, a me njëtën udhëzim 2-3 herë nuk mund të jetë marrë terapi. Shkaktojnë probleme gjithanshme. Që kjo është? Reagimi juaj si shoqata për diabet që jeni, keni reaguar shumë. Keni marrë ndonjë përgjigje? Kemi reaguar bilet të njëtën, patëm një takim, këtu në Tetovë mbaj takimi, teme vetë me pikerin e ditës ishte kjo, ato arsjetohen ma të se tenderet nuk janë hapë. Ende, tenderi pa nuk ka marë numër të mjaftushëm
të insulinave nuk është furnizuar mjaftueshëm, por është problem tjetër se paraqiten për çdo ditë spaku nga 8 deri 12 pacientë për çdo ditë me diabet, prej cilëve në mos të 12-të 2 apo 3 startojnë me insulin, kështu që në automatizëm paraqitet ajo mungesa e. Kemi kërku direkt ministris, ato e hëdhen fajn të tenderet edhe të tranzicioni që duhet të bëhet. Sa të bëhet emrohet ministri i ri, sa të bëhet kjo, do të lëshojmë arsyetimet banale, që nuk përkon me realitetin. Ato janë arsyetime që bëhen kot, a masa nuk e di tenderet, nuk e di rregullën e tenderave, kërkojnë mbulesë, mbroj, që me të vërtetë u takon, deri kur do zgjatet si pas informatave që morëm të njëjtën në takim, diku deri ka mes i prillit do jetë ky problem, edhe kjo na brengos ma tepër. Këndi paraqiten pacient 3, atove që marën nuk ka insulinat mjaftusën, mjaftushëm, sasit mjaftushme, llojet e insulinave mjaftushëm që duhet. Për dhe sa duhet në të tovë dërguan për shembul 3.500 pako, të dërguan diku të 180 pako. Mund të logarit një sa është mungesa, edhe se gravitojnë fshatrat, jo vetëm të komunës, bëhet fjalë për gjitha fshatrat që gravitojnë që në klinikën të tovë. Faleminderit. Faleminderit juaj.